spari për listat e hapura, apo votën preferenciale. Do t'i mundsoj dhe njëherë qytetarëve tanë, ti t'jen ata, t'jeni ju, që vendosni kush ju përfaqëson kuvendin e Shqipërisë dhe jeni grupi kryetarësh partisë. Barazia e votës, që vota çdo shqiptari të peshoj njësoj, votimi elektronik dhe numërimi elektronik si një parakusht edhe për një votë efektive të diasporës dhe sfundmi, por jo më pak e rëndësishme, rikthimi i gjysmës së Shqipërisë, i gjysmës shqiptarëve, që janë shqiptarët jashtë Shqipërisë, një korpus vendimarës politik, duke u dhënë pa asnjë hezitim të drejtën kushtetuese dhe duke bërë atë efektive përmes votës së shqiptarëve jashtë Shqipërisë apo votës së diasporës. To janë qëndrimet tona, miq. Po unë duhet jemi sinqertë me ju. Më pak se një vit që na ndalin nga zgjedhjet, faktorët kryesorë që e mbajnë peng Shqipërinë nuk i kemi në krahun tonë, në asnjë prej këtyre synimeve. E në veçanti nuk i kemi në krahun tonë sa i takon votës diasporës. Ta ndjen të kërcënuar. Nga zgjerimi i jurist që do të gjykoj me zëra personalitete të cilët janë të pableshëm, të pashantazhueshëm, të pamanipulueshëm, siç është shumica absolute e përfaqësuesve dhe realisht e shqiptarëve jashtë Shqipërisë. Njerëz të cilët nuk kanë ndërtuar jetën e tyre në mëshirën e qeverisë shqiptare, nën patronazhimin e qeverisë shqiptare, apo me favoret e qeverisë shqiptare, por pavarësisht prej mungesës totale të mbështetjes nga vendi tyre, nga shteti i tyre, nga qeveritë e tyre, qëndrojnë sot siç qëndroni ju, si shembuj suksesit individual. Dhe thirrja ime është që të bashkohemi këtë betejë. Ka akoma kohë. Dhe ekuacioni është i qartë. Nga njëra anë janë shumica dërmuese e shqiptarëve, e vëllezërve dhe motrave tuaja, e familjarëve tuaj, të cilët duan të ju kenë ju zërin tuaj, votën tuaj në ngritjen e parlamentit të ardhshëm dhe qeverisë ashtu të Shqipërisë. Prandaj edhe këtu nga Milano duhet përsërisë të thirrje. Gjithë secili duhet hedh të paktën një hap pas nga interesi personal për interesat e Shqipërisë, për interesat e shqiptarëve, për interesat në këtë rast të demokratëve, po do të thotë të gjithë shqiptarëve. Dhe po ta bëjmë këtë, nëse bashkohemi rreth vlerave dhe jo rreth egove personale, nëse bashkohemi rreth të nesërmes që meritojnë shqiptarët dhe jo rreth shkuarës, që me të mirat, me të këqijat e veta duhet mbetet të shkuara, jam i bindur që një vit mjafton për të ndërtuar alternativën dhe për t'i dhënë çdo shqiptari arsyen për të shkuar e për të ndërshkuar Edi Rama me